shkruan Eduard Zaloshnja. Para dy javësh publikova një sondazh rreth opinionit që kanë banorët e rritur të Shqipërisë për tre politikanët tan kryesor. Pyetja kyçe e sondazhit ishte për cilin nga këta tre politikan keni sot opinionin më pozitiv. Opsionet e përgjigjeve ishin Ramon, Berishën, Metën, asnjë nga këta tre. Rreth 30% e anketuarve zgjodhën opsionin e fundit asnjë nga këta të tre. Fill pas kësaj pyetje vinte në pjesor pyetja cilin nga këta tre politikan perceptoni si më të ndershmin. Te kjo pyetje plot 61% zgjodhën opsionin e fundit asnjë nga këta të tre. Duke i ndërthurur këto dy rezultate mund të arrihet në përfundimin se të paktën 31% e shqiptarëve simpatizojnë njërin prej tre politikanëve kryesor sipas parimit të së keqes më të vogël. Plot 61% i konsiderojnë ata të pandershëm, por vetëm 30% nuk simpatizojnë asnjërin prej të treve. Dhe në fakt kur vjen puna për të votuar, shtohet numri atyre që zgjedhin të keqen më të vogël, kështu vetëm 20% e banorëve të rritur të vendit nuk morën pjesë në zgjedhjet e vjetshme parlamentare. Kjo përqindje rezulton nga ndërthurja e shifrave të KQZ-s mbi zgjedhjet e vjetshme me shifrat e Eurostatit për shtetasit e rritur shqiptar që jetojnë jashtë Shqipërisë. Deri më sot jo pak politikan kanë provuar t'i ofrohen publikut si alternativa më e mirë se tre politikanët kryesor, por kanë dështuar kur janë përballur me ميدanin elektoral. I fundit ndërta ishte Basha, kandidatët e të cilit u mundën keqazi më 6 mars përballë kandidatëve të Ramës, Berishës dhe Metës. Ndoshta duhet pritur për një brez të ri politikanësh që shqiptarët kanë mundësinë të zgjedhin më të mirët e jo të keqen më të vogël. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.